Raportet nga Kishina u bën me dije se 10 persona janë lënduar dhe po trajtohen në spital në kryeqytetin e Mundlaviz, pasi 10 protestues arritën që për një periudhë të shkurtër të deportojnë në zyrat e parlamentit, teksa po protestonin të mërkurën duke kërkuar zgjedhje të parakoshme. Protestuesit kanë sulmuar hyrjen e ndërtesës së parlamentit pasi ligjvënësit votuan qeverinë e re proeuropiane. 7 policë dhe 3 protestues, mes të cilëve dhe ish-presidenti përkohshëm Mihai Gjimpu dhe udhëheqësi i platformës Dinjitetit dhe Vërteta, Shiril Motpan, janë në mes të të lënduarve. Motpan, një ish-sekretar për mediat në Ministrinë e Brendshme të Moldavisë, pasi u plagos vetë, bëri thirrje protestuesve që ta ndërpresin protestën. Kabineti i ri i miratuar të mërkurën nga parlamenti udhëheqet nga Pavel Filip, nën kryetar i Partisë Demokratike, që nga rrëzimi i qeverisë udhëhequr nga Valerio Strelet në tetor të vitit kaluar për shkak të një skandali bankar, dy përpjekje për zgjedhjen e kryeministrit të ri dështuan.